Rikthehemi në transmetim të drejt për drejt, jemi në Fax News, kam nderin dhe kënaqësinë të kem në studio shkrimtarin dhe publicistin Mehmeti. Përshëndetje, mirë se vini në Fax News. Zoti Mehmeti, ndalemi fillimisht tek debati nisur prej disa kohësh për çështjen e korrigjimit të kufive, pas një zhurme prej rreth një muaji, duket sikur ka një lloj tërheqje. Si e vlerësoni këtë debat? Është një matje e opinionit apo ka një tezë reale për korrigjim kufish? Zhurma lidhur me korrigjimin e kufive tregon se vërtet se popujve që nuk kanë koka shumë letu merret toka. Pastaj, kjo tregon që ne nuk kemi Shqiptaria në përgjithësi, nuk ka burr shtetas, po ka burr grabitës të shteteve, sepse ideja për korrigjim të kufive apo për ndarjen e Kosovës nuk është ide e re. Ajo është ide serbe shumë e vjetër dhe nuk është se atë ide e shpiki presidenti i Kosovës, po ai në një farë mënyrë e vodhi nga laboratoria antishqiptare serbe edhe e plasoi në kohë kur duhet t'jesh mbi mesatarin, kohë zbrazur që të dalish me atë ide. Pse? Sepse ju në kohë kur bashkëbisedoni me Serbinë, edhe kur Serbinë duhet ta mbani në temat se ku janë të pagjeturit, se të merret që ja shkaktuat Ballkanit, ju e ngrini, i lejoni për shembull presidentit të Serbisë që të bisedoj për si do të ndahen tokat. Dhe kjo është absurde. Ju kriminelin, do me thënë atë që ka bë krime, atë që ka shkatruar toka, ai që shkatruar njerëz, ju ja mbuloni gjithë këtë mëkat duke e nxjerrë në terenin që do të diskutoni për tokë, se si do i ndajnë. Pastaj, ju në këto rrethana, kur e dini që tërë Ballkani trazohet, kur tërë bota bën një rireshtim të forcave, ju dini me këtë ide, ju e shqetësoni popullin tënd. A mund ta paramendoni ju tani se si mund të jetojë një shqiptar i Preshevës kur që e din se mund të vi puna të ndahet, apo edhe një serb në Mitrovica. Andaj dami është total. Dhe e fundit, si mund ju si një shqiptar që e jeni përfaqësues si një nga dy shtetet shqiptare. Në rrethana, kur i keni shqiptarët e Maqedonisë, të cilët janë 30% ati shteti, të dilni me këtë ide, po pa dhënë shpjegim se çdo ndodh me ato shqiptar. Kush do me të vërtetë? Atëherë, cila do jetë logjika që ne shqiptarët e Maqedonisë, që jemi 30%, të flijohemi për një shtet, a nga ana tjetër ju i keni serbt, nëse doni edhe shqiptarët e Luginës Preshevës, që janë një përqindje e vogël, po që tashti me cilët bën tregti. Jep toka. Mirë po thash, kjo tregon se popujve që nuk kanë koka, shumë letu mirret toka. Sepse ju në vërtet çfarë shkëmbeni me Serbinë? Shkëmbeni tuajën me tanden. Ti e merr Luginën e Preshevës e jep një pjesë të tokës shqiptare për të marrë tokë shqiptare. Edhe i lejon vërtet të realizohet një koncept sërb që është i moqëm sa që është i moqëm edhe konflikti shqiptaro-sërb. Ideja për shkëmbim territoresh mes shqiptarëve dhe sërbëve është ide e Dobrica Ćosićit. Ai është i fundit që ka dalë publikisht me këtë ide. Këtë e din gjithë ne janë nga ajo anë e kufirit, sepse ne kemi jetuar në vitet kur edhe gjatë socializmit është folur për këtë ide. Që Kosova duhet të ndahet mes Serbisë e Shqipërisë. Se në vërtet kjo është kjo. Nuk është diçka jashtë kësaj. Se ju ç'do bëni kur të shkëmbeni territori me Serbinë? Çu duhet juve shtet tjetër Kosovë? Edhe këtu ka një element tani që është për mua ndoshta edhe më i damshmi. Se ndërkombëtarët janë duke bërë gabimin që e banë me Miloševićin. Ata donin të ndërtojnë paqë në Ballkan duke biseduar me atë që i shkaktonte luftrat. Edhe këtu, këta duhen zgjidhje në Ballkan me njerëzit që e shkatruan Ballkanin, me një ish shoven sërb, i cili gjatë luftrave në Ballkan haptar i thoshte prendimit e shantazhon të prendimit se nëse ju vritni një sërb ne do të vrasim 1.000 musliman dhe me një president të Kosovës i cili më shumë e ka hallin si ta shpëtoj vetveten se si ta shpëtoj shtetin. Evropa don me kësi lloj politikanësh të ndërtoj ardhmëri evropiane në Ballkan.
që është e pamundun. Sepse ne kur nuk kemi pas edhe politikan pro-evropian, po ne kemi pas hajdut të mashtapit edhe pse shqitemi si tillë, apo jo? Urdhoni? Edhe pse shqitemi si tillë, si shumë. Po qini, nëse diçka përdoren mirë politikanët shqiptarë është ajo që ato gjithë vlerat propendimore që i proklamonin i përdorshin si organ për të mbuluar hajdutokracin, për të mbuluar gënjeshtat që ofronin populli. Edhe nëse shkoni tutje do vëreni se sa këta janë të mirësjellshëm ndaj gjithë të huajve, asa janë arrogant ndaj neve, edhe mos përfillës. Shpesh e kam thënë, për shembull, këto janë e kundërt e asaj disa vetive që i ka qeni i mirë, për shembull, nuk e le të Zotin, atë këta është e kundërta. Këta i lëpihen të huajit, a e lehin edhe e kafshojnë të vetin. Këta tërë forcën e tregojnë të ne. Nga ana tjetër ne i dim se cilët janë. Si mund t'jenë, me të vërtet, cilë është ajo vlerë në fundit pro-evropiane e pro-prendimore që proprajojnë këta, kur që këta janë hajdut në start, se këta vjedhin votën. Ku ka hajdutri ma të madhe se kjo? Pastaj, si mund të shkosh ti në prendim me ma gjej një politikan tanin për cili s'është përfolur për ndonjë rishvetmarrje. Për shembull, ti në Maqedoni e ke kryetarin e BDI-s, për cilin hapur është folur që ka marrë 2,5 milion euro prej Magyar Telekomit. Edhe ju me atë do të shkonin prendim, edhe tani a ju flet se duhet të shkojmë në NATO, sa mirë është në NATO, sa mirë është. Do me thënë, ai i promovon vlerat evropiane. Kështu që edhe ndodhi një paradoks i çuditshëm, ne duke pritur që të bëhemi në gjithë si Evropa, siç duket e bëm Evropën si gjithë ne. Kjo është shumë e hidhur në fakt për të dëgjuar dhe për të pranuar. Por konkretisht çfarë do të sillte duke e ndalur prapë tek e njëjti detaj, nëse ka qenë thjesht një testim opinioni apo do të dëgjojmë dhe do të shohim më shumë se kaq tek çështja e korrigjimit kufive. Çfarë do të sillte në këtë moment fillimi i bisedimeve për korrigjimin e kufive të Kosovës dhe Serbisë? Këtë të fundit fakt e lëmë pikë pyetje nga mbrapa sepse nuk ka shumë informacion se çfarë do të humbiste Serbia, dim çfarë do të humbasi Kosova, po çfarë impakti do të kishte në rajon? Këtu ka edhe diçka të çuditshme. Do ishte shumë më normale nëse me këtë propozim do dilte presidenti i Serbisë. A jo presidenti i Kosovës. Sepse bëhet fjalë për një shtet, si do qofte, etabluar sërbë, cili mund të ketë komoditet dhe thotë që kjo, hajde nxjerrim në treg tash edhe territoret. Mirë po do, edhe pse e nis këtu? Sepse në fundit kjo tregon që shqiptaria nuk ka kur një farë koncepti për të ardhmen e vet. Se e thash pak ma parë, sikur Kosova të ketë bushtetas që bajnë llogari për rajonin, mos për rajonin, për shqiptarinë, ata do të kujdesen me çfarë projekte dalen. Se me koncepte për ndarje territoresh, kur shqiptarët nuk kanë pas ndonjë favor, me çfarë mund ta kushtosh ti Serbinë që edhe që kjo duhet të jesh mbi mesatarin idiot që ta thush atë që thot presidenti i Kosovës, që ne do ta marrim luginën e Preshevës edhe nuk japim kur gjë. Cili shqiptar këtë mund ta besojë? Me vërtet kuj kjo i thuhet? E këtë mund ta thot vetëm njeriu që ka humb o kontaktin me realitetin, o aq në vështirësi është vetë ta shpëtoj vetveten, sa që tani mund ta shpëtoj vetëm zhurma dhe mund ta shpëtojnë vetëm koncepte që jo që janë anti-shqiptare. Po që edhe e trazojnë tërë Ballkanin, se tharë, ju tuleni tani, merreni me mend, sikur në fillon dialogu serbo-kosovar për ndarjen e territoreve. Po çdo të bëjnë serbët në Bosnjë, çdo të bëjnë shqiptarët në Maqedoni, do tulen edhe do të dëgjojnë lajmet se si është nda Kosova edhe Serbia, si kanë shkëmbyer territoret. Pra do të hapte precedent. Po sigurisht që po. Edhe kjo precedent ju duhet vetëm rusëve dhe serbëve. Pse kjo Serbis më shumë i shërben për t'i zgjidhur problemet e veta me tjerët se me Kosovën, sepse pas kësaj Republika Srpska automatikisht shkon, del, edhe shkatrohet. Edhe kjo ide shkatron për mua, shkatron edhe 2 shtete tjera në Ballkan. E shkatron Bosnjën edhe Maqedoninë. është e panatyrshme të mund, është e pamundur të mund t'i mbash ato mbas këtij shkëmbimi territoresh. Dhe prandaj thash që këtu ka edhe diçka, derisa
kjo bisedohet gjatë kohë mes presidentit të Kosovës edhe të Serbisë. Nuk është për tje e ardhur për një herë. Mirë po ajo erdhi në kohë kur i nevojitet më së shumti Serbisë. Kur Serbia duheshte të relaksohet nga përgjegjësitë shkaku i luftrave, ajo e ngriti gjithë problemin tashti në rrafshin e territoreve, jo pra në rrafshin e asaj krimet që i bën, varrezat masive që i lanë pas vetes. Tashti Serbia merret me atë se cili territori ku erdhi aty ku ishte edhe në fillimet e 91-shës kur filluan luftrat, se luftrat në Jugosllavi filluan shkaku i territoreve. Edhe Vučići tani e ktheu rrëfimin atje ku ka filluar, në gjenezën e vet. Do të thënë në atë se ç'do bëjmë me territoret, ku i çfarë i takon. Edhe kjo është ai tmerri më, kjo është ajo dështimi më i madh. Është kthim hapa mbrapa pra. U kthyem ku ishim me Miloševićin, se me Miloševićin diskutojmë për ku i takon Kosova. Me Miloševićin flitej se ku i takon Bosnja. Do me thënë, Miloševići i filloi gjithë luftrat shkaku i territoreve. Edhe tashti, politikanët burgshtetasit Kosova lejuan që të kthehet biseda në fillim. Me një Kosovë që e kanë pranuar qindra shtete që ka legitimitet që të jetë. Mirë po pse kjo ndodhi? Sepse ne, thash edhe në fillim, nuk mund të ndërtosh shtet me njerëz që shtetin e ndjejnë si pronë të veten. Ne shqiptarët, e thash atë, kur nuk kemi pas burgshtetas që kanë menduar për shtet. Të kishim pas në të atil, nuk do në ndodhë të absurdi që vetëm të ne ndodhë që politikat jetë biznesi ma profitabil. Që gjithë politikanët ta në banë kapitalista. Shini ju në Shqipëri, sa vila ka, të zamë presidenti i shtetit, sa vila kanë deputetët, në Kosovë të njëjtën. Si mund do dhe ajo me njerëzit që janë marrë tërë jetën vetëm me politikë, që asgjë tjetër s'kanë punuar. Ku me politikë mund të bësh kapitalist? Edhe mu shpesh më thonë, adi pse i quen, pse thua, edhe e them, vetëm hajduti mund të bëhet pasarik i pasur duke u marrë në politikë. Duke analizuar më në detaj, ju e prekët dhe ju falenderoj, si e vlerësoni reagimin e faktorit shqiptar për këtë çështje që nga kryeherës, që nga momenti që zoti Thaçi e përmendi e deri në vijim, flasim edhe faktorin shqiptar në Maqedoninë, Malzi apo edhe në Shqipëri. Ka pasur një lloj heshtje, u testua situata fillimisht? Mendoj se kjo zhurma rreth shkëmbimit të territoreve, apo si do të quhesh, apo korrigjim kufive, si do që ta quhesh, se edhe korrigjimi kufive do të thotë që diçka mbetet andej apo mirë. Pak më mire shpalos se ku qëndrojmë ne shqiptarët. Që në vërtet nuk ka asnjë koncept mbar etnik, nuk ka asnjë bashkëpunim edhe në mes, se te shqiptaria, do me thënë, vetëm në toka politike dhe krimi janë bashkuar etnikisht. Asaj përket politikës, çdo njeri principatën e vet. Edhe mban llogari si të mbetet ma gjatë president apo në krye të principatës së vet, të Shqipërisë së vet. Dhe kam përsëritur shpesh, shqyqyr që ne funksionojmë në kohën e globalizimit, se ne do të kishim atë Shqipëri sa që ka parti, se çdo njeri te ne do të jetë kryetari i partisë. Dhe ajo e keqja që i ndodh shqiptarisë, është ajo që ne nga gjithë të Shqipëri që i kemi, asnjëna së shtet normal. Ju nuk e keni as Shqipërinë shtet normal. Edhe ta kthej tash topin aty te shqiptarët e Maqedonisë. Ne shqiptarët e Maqedonisë nuk do të mund asgjë të arrijmë përderisa kryeshefat e hajdutërisë janë në Tiranë edhe i mirëmbajnë edhe hajdutët tanë atje. Edhe bashkëpunojnë edhe nuk lejojnë. Nuk të lejojnë ty aq lehtë elitat politike të Shqipërisë që ti ta ndrojsh kryesinë e BDI-së. Sepse ata i lidh biznesi, nuk i lidh ndonjë politik, nuk i lidh ndonjë interes kombëtar. Edhe derisa është kështu, edhe këto zhurmat, nëse e vini re, nuk kanë ndonjë efekt, nuk kanë ndonjë revolte populli. Sepse mbas një zhurme të këtill, ky popull që nëse do mendonte mbar shqiptarçe, me të vërtet do të mlidheshin 100.000 vetë në Prishtinë nga gjithë trevat shqiptare dhe do t'ja shtojshin një pyetje atij që doli me këtë propozim. Çfarë jeni duke shkëmbyer? Livadhin e gjyshit?
Kjo nuk ndodhi. Po nuk ndodhi. Mungon zëri protestës. Po nuk ndodhi. A dini pse nuk ndodhi? Po a dini pse nuk ndodhi? Kjo nuk ndodhi sepse ne lejuam që për shembull i vjen këtu një kryeministër edhe shpall kazan, gjithë. E dini pse? Që të shembet kufiri mes të vërtetës e të gënjen. Ai nuk e bëri atë rastisht. Kur tha këto janë gjithë gënjen, ky është kazan. Sepse tani ai don që mos besohet. Atë që e thot Kimi mos ta besoj askush. Edhe ta besoj vetëm atë që e thot ai. Domethënë, te nema nuk ekziston, u shlye kufini mes të vërtetës edhe të gënjeshtës dhe te ne sot çdo që të thuash është baraz, gënjeshtër edhe e vërtetë. Te ne u barazuam gjithë në gjitha, gjithë gënjejmë, gjithë hajdut, gjithë nuk punojmë për interes popullit. Dhe kjo bë me qëllim që më lehtë të mund të funksionojnë gënjeshtarët e vërtet dhe hajdutët e vërtet. Sepse nuk ka më dallim mes bë. E tani, kjo kur i ndodh një populli, atëherë problemi është më i madh se sa elitat politike. Të shtohet pyetja ku janë elitat tjera? Ku i keti? Akademia Sërbe ka 100 projekte për Kosovën. E vërtet. Ku kanë akademitë shqiptare ndonjë projekt për të ardhmen tonë? Asnjë s'kan. Ku janë? Kur s'janë? S'kan edhe me çfarë tjerë. Ku janë akademikët e Tiranës për shembull? Pse? Mungojnë, kanë frikë, kanë më shumë interesin e vetvetit? Në mjedise ku Perëndi bëhet paraja, mos kërko standarde njerëzore, moral. Nuk është demokracia për vendet e varfura. Nuk mund të jetë i pavarur një mjek me 300 euro rrogë, një akademik me 500 euro rrogë, pagë mujore. Edhe elitat tona politike e mirë e lexuan një gjallë, që i varfi s'ka rrugë tjetër përpos se të shitet. Andaj, te ne nuk është problemi që elitat politike janë të korruptuara, u korruptuam gjithë ne. Sepse ai vjen te Kimi dhe kur ai të mbyt me para. Dhe ty nuk është e kod të flasësh, të moralizosh, mirë po kur të vjen ai me një thes para, ty nuk të zen gjumin natën. Edhe është shumë. Andaj, çfarë kanë shtetet e mirëfillta demokratike? E kanë atë shtresën e kënaqur, shtresën e mesme, të kënaqur. Më gjeni ju në Shqipëritë tona njerëz përpos elitave politike tjerë që janë të kënaqur, më gjeni shkrimtar që janë të kënaqur, më gjeni akademik që janë të kënaqur, mendoj me kushtet jetësore. Nuk është, shtetet e varfura është iluzion të flasish ti se ndërtojnë demokracie. Përkundazi, aty politikanët nëse diçka keq përdorin deri në fund, keq përdorin varfrinë e popujve të vetë. Çfarë është duke ndodhur me Shqipëritë tona? Ato zhbrazen, se njerëzit nuk duan të jetojnë aty. Dhe çfarë do të ndodhë me Shqipërinë tonë? Do të bëjnë vetbanime për pensionerët e vendeve perëndimore. Ata do të vinë këtu, se do të jetojnë më lirë, do të kenë shërbëtorë që do i paguajnë më lirë. E rinia jonë shkoi, dhe Shqipërinë tona u bën shkretina, sepse truri dhe guximi rinor doli jashtë. A një shtet e çon përpara truri dhe guximi rinor, jo i Kimit, jo i gjeneratës sime. Ne jemi konformista, ne duam të jetojmë pleqëri të qetë, të mirë. Këta e din atë edhe ta ofrojnë atë, vijnë të japin parë dhe thonë ku do të shkosh në pushim. A rinia nuk e mjafton me kaq. E neve, prandaj e kam thënë që ne jetojmë një diktaturë të çuditshme, ku sot nuk të vret kur e kalon kufinin, po të vret nëse rrin në Shqipëri, edhe të detyron të dalësh jashtë. Edhe në një farë mënyre, Maqedonia për shembull u zhbras. Edhe para disa ditëve pa ta thënë, kur i shoh këto pushtetarët e Shqipërisë për referendumin angazhojnë, këto sikur të angazhoheshin aq, se si të ndalet ajo rini shqiptare të rrihen në Maqedoni, do të na mbetej ndonjë iri, po kështu nuk ka kush të votojë për atë referendum. Se në Maqedoni kemi mbetur vetëm ne të paaftit, edhe kanë mbetur votuesit e BDI-s, që i ka punësuar si administrator. Tjetër kush s'mund mbetet aty, a dini pse s'mund mbetet? Ju nëse nuk jeni një i nënshtruar, i kryetarit të BDI-s, ju nuk vleni, ju nuk jeni kërkush, ju nuk mund edhe të punësoj. Edhe si mund një iri i aftë ta lejoj këtë, po nuk mundet një njeri i aftë jetë mirë kur i nështot një ignoranti. Se tjetër është ti kur ke njeri me vlera të mençur të ditur, po ti kur duhet ti nështot një njeri që edhe abetare nuk e ka lexuar deri në fund, ti ndjesh me të vërtet keq.
Edhe atëherë thuhet ç'më duhet, ky nuk është atë dheu im. Se atë dheu im është ai, them kushtimisht, ku ndjem mirë edhe ku ndjem i vlerësuar. Nuk është atë dhe ai që të përbuz. Atë dheu nuk e përbuz më dheu njeriu në vetë. A Shqipëritë tona u bën shtete që e përbuzin të mirin, e përbuzin të moralshëm, e përbuzin të mençurin. Edhe ato bëhen mandej kësi shtete. Tash do të bën shtete si hotele ku do të vinë pensionistët e prendimit, pleqët e prendimit do të kënaqen. Duke mbetur, sepse do të ndalemi më gjërësisht edhe tek situata në Maqedoni më vete, duke ndalur tek çështja e korrigjimit kufive, doja të ndalesha tek deklarata një ditë më parë kryeministrit shqiptar, i cili e quajti një mundësi historike, faktin që Serbia dhe Kosova mund të vendosin vetë për kufit, një mundësi që mund të vi pas 30 vjetësh sipas tij. Shini, për politikanët tanë, mundësi historike janë gjitha ato që aty në mundsojnë të mbeten në pushtet. Nuk ka për ata. Kjo është mundësia më e madhe historike, nëse atyre u mundësohet të mbeten në pushtet, çdo gjë është mundësi. Shiten çdo gjë, tani normalisht ka ardhur në rend të shiten tokat. Edhe kjo i mban. Kjo mund t'i mbaj ato në pushtet. Kjo është zhurmë. Pse? Sepse ky popull çfarë ndodhi shqiptarëve të Kosovës? U lodhën duke pritur. Edhe mund të them që ne shqiptarët kemi arritur në fazën më të rrezikshme që mund t'i ndodhë një populli. Ajo është periudha kur bëhesh i pandjeshëm ndaj fatit tënd. Ku lodhesh duke pritur që do të vi ky, do të rregullohet, ajo vin më keq. Thua do të ndodh kjo, do të na nxjerrin vizat, po nëse e bëjmë edhe këtë kushte. Edhe një ditë lodhesh, edhe sot në Kosovë, që ishte djepi i advetarisë, që ishte djepi i rezistencës shqiptare. Ju e ndjeni, ma nuk e ke këtë, se është lodhe i popull, është lodhe, dhe ai popull e kuptoj se gjithë flijimet që i bani që atje një klasë politike të pasurohet, të ketë shtëpi 10 milionshe. Edhe ti këtë popull, prandaj tani edhe nëse bëhet shkëmbim territorësh, unë s'besoj se atë që e thamë që ndonjë do të reagoj, se pas atij propozimit të presidentit të Kosovës, sikur ne kishim elitat të shëndosha, me të vërtetë Shqipërinë do ta vërshonin, Prishtinën do ta vërshonin shqiptarët e do të kërkonin shpjegim se si, çfarë do të korrigjohet. Mirë po ai tha ne nuk pyetëm kur gjë. Filluam ta bëjmë atë që i nevojitej atij zhurmë, që është mirë, s'është mirë, apo këtë edhe që e ban, edhe kryeministri që ka shans historike. Shans historike për shqiptarët është vetëm nëse mund të marrësh diçka e mos t'japësh. Nuk është shans historike ta realizosh konceptin serb disa vjeçar, që Kosova të ndahet. Nëse ajo ishte shans historike, ne nuk duheshti të luftojmë. Ju thash Dobrica Qosiçi këtë ka propozuar qysh 70-ën, vitet e 60, ka thënë që ne problemin me shqiptarët mund ta zgjidhim vetëm nëse Kosovën e ndajmë me Shqipërinë. Atëherë pse? Pse u bë gjithë kjo që u bë? Pse u bë gjithë ajo luftë? Po Kosova ende nuk i di ku i ka të vrarët. Ku i ka gjithë ato që i mori Miloševići edhe i varrosi nëpër Serbi. Burshtetësit kosovar, të cilët nuk mund t'i kthejnë kufomat e të zhdukurve kosovar, kanë fillu të bëjnë tregtim me territorin e Kosovës. Po harrohet kjo për shkak të asaj që quhet kompromis, atij që quhet kompromis? Po nuk është kompromis ju të harroni të vrarin tuaj. Nuk është ajo kompromis, ajo është dorëzim, ajo është nënshtrim, ajo është poshtërsi, ajo është më keq se vdekja. Ju kur hiqni dorë, po në fundit për një vend, juve ju lidhin edhe varret, jo vetëm të gjallit. Edhe në asi rrethanash, ju, kur do me thanë një Serbie, ja harroni gjitha këto, edhe harroni që ende mirat të zhdukur nga Kosova nuk dihet ku janë varrosur në Serbi, ulen edhe bëni tregtim për territoret. Po a di me cilën Kosova vetëm ka drejt legjitime të bëjë tregti? Si nuk u ulën, për shembull, kryeministri i Shqipërisë, edhe kryeministri i Kosovës, edhe të thonë, hajde Peja në Gjakovën do t'ja bashkangjisëm Kuksit, sepse më mirë mund të funksionojë ashtu. Po shini, ne kemi të bëjmë me bushtetës, që patatet e Kosovës nuk mund të rregullojnë si të futen në Shqipëri. Ne kemi bushtetës që asnjëherë nuk i pyetëm ku i nevojitet ai trau kufitar në Morin.
Kuj? Çfarë ndan? Shqiptarin prej shqiptarit? Ne kemi burgshtetas që nuk mund t'i zgjidhin problemet shqiptare, e tani ne do të zgjidhim probleme me serbët. Po s'është e mundur. Sepse ne suni zgjidhim problemet brenda shqiptare. Sepse kush e pengon shqiptarin sot të ketë disa asociacione të përbashkëta, Federatën e Shkrimtarëve të përbashkët, filozofëve, akademinë, kush e pengon? Ç'është kjo anti-evropiane? Asgjë. Po jo, zonjeni don principatën e vet. Dhe andaj, nëse e keni vërejt, del që më let presidenti i Kosovës merret vesh me presidentin e Serbisë sa me presidentin e Shqipërisë. Edhe andaj këta më let e përkrahin cilën do burgshtetas të Kosovës kur arrin ndonjë zgjidhje historike me serbët, se sa kur propozon ndonjë zgjidhje historike brenda shqiptarëve. Se kur thotë që hajde ta fshijmë kufirin. Jemi dy shtete, jemi le të jetë 2 shtete. Mirë, për çfarë kemi ne të maltretojmë? Unë pres ndonjëherë nga 1 orë te kufinin Morin. Nga 1 orë. Dhe çfarë? Unë nuk presa gjatë kur shkoj në Serbi. Sa pres për të hyrë në Shqipëri. Edhe këta tani duhet na bëjnë neve zgjidhje me fëqinjt. Si them, ne jemi një vllazëri që brenda vllazërisë tonë nuk komunikojmë siç duhet, mirë po me fëqinjt pretendojmë se duhet jemi. Edhe kjo ndodh ashtu, se ne jemi inferior ndaj atyne. A ne vetëm ndaj shqiptarit nuk jemi inferior. Ne shqiptari është që e përbuzim, që nuk e çmojmë, nuk mund të jetë i mençur kimi, mirë po kur paraqitet atje një Stanisic, gjithë shqiptarët heshtin, edhe e komentojnë, çfarë tha, si tha. Edhe kjo është gjithë ai pjesë e atij rrëfimit të madh që do të thotë këtë, se ne lejuam që me të vërtetë që ky popull në një farë mënyre, edhe pse nuk është ashtu, nuk duhet, nuk i takoj popullit aty, po ky që te ky popull çdo gjë shitet edhe blihet. Shiten edhe blihen edhe gjanat që nuk as shiten as blihen. Edhe e krijuam këtë bindje të rreshme për popullin tonë. Ne u krijuam edhe ndërkombëtarëve. Dhe ata filluan ma të besojnë. Se unë jetoj në një Maqedoni ku ka edhe politikan Maqedonas. Shqiptari kur del nga ambasada, për shembull politikani shqiptar kur del nga ambasada amerikane nuk del pa e fotografuar. Edhe pa dalë në për portale që sot kryetari i BDI-s ishte te ambasada. Pse? Aja te ka mbulesë. Që kjo, politikanët Maqedonës këtë nuk e bëjnë. Sepse ate kanë kuptuar si pjesë të punës së vetë, shumë normale që duhet të kontaktojnë me gjithë, mirë po s'duhet të reklamohen. Shini çfarë kanë në përzyret e veta politikanët tanë. Kanë gjithmonë fotografi me diplomatët e huaj, a shkoni në përzyret perëndimore dhe do të shihni në çdo zyre të tyre ka fotografi të fëmijëve të tyre, familjare. Kjo do të thotë shumë, sepse ti kur e kritikon diçka të kryetarin e BDI-s, ai vjen 2 ditë në Tiranë, fotografohet me presidentin, me kryeministrin, të do të thotë ja, kam mbështetje, shkon edhe në ndonjë ambasadë, rregullon që ta pranojnë, del edhe në ndonjë opinion këtu, edhe ja, ai është i besueshëm i popullit. Edhe kështu që e hutuam këtë popull. Një lloj marrëdhënie të tillë është lexuar dhe ajo mes presidentit Saçi dhe kryeministrit Rama, të paktën për çështjen e korrigjimit të kufive, u duk që janë në një linjë. Si e keni perceptuar? Unë nuk, të jemi sinqert, nuk jam marrë shumë me këtë temë, sepse ndjesh pak edhe i lodhur. Me do të ndjesh i lodhur me këto çmendurit tona politike edhe dini, absurdi s'mund të shpjegohet, edhe ju mund të uleni të kërkoni logjikë, mirë po vini në fund deri taj përfundimi që ju a thash, që vlla, këta për të mbet në pushtet, e shesin edhe nanën e vetë edhe nuk lodhen shumë, e lere neve madhe na kanë shit. Edhe në këtë situatë unë ju thash, qendrat e krye hajdutve edhe të krye kriminelve të shqiptarisë janë në Tiranë e në Prishtinë, kjo është fakt, edhe prandaj unë e kam përsëritur shpesh, që ne shqiptarët e Maqedonisë asgjë s'mund të bëjmë, derisa mos bëhet shtet Shqipëria. Pse? Se ti këtu e ke atë krye shefin që atje i mban ato vazalët e vet. A dini ju se bashkëpunëtor më të mëdhenj të VMRO-s, së Gruevsit ishin disa burgshtetas të Shqipërisë e të Kosovës. Ata ishin ata që thoshin mirë është me Gruevskin t'jeni në pushtet.
edhe që shkoshin në për mitingjet e vëmëros. Edhe ju të shkërkoni atër si shqiptar, ati na e thonë neve në Shkup haptas edhe Macedonasit, thonë ju kot, ju vetëm arsuetoni, problemi jonë nuk janë ma Macedonasit. Problemi janë elitat tona politike, që funksionojnë kështu nëpërmjet biznes politikës, jo nëpërmjet do një politike kombëtare apo politike. Edhe kryeministri i juaj takohet me presidentin, se edhe ai ka biseduar me Vučićin për ndarje territoresh. Se me Serbin s'mund bisedosh për diçka tjetër. Serbi nuk të lejon bisedosh për të pagjeturit. Ajo është njëjtë, me Grekun s'mund të diskutosh ti për çamërinë, ta gënjejnë. Me Grekun ti mund të diskutosh vetëm si ta ndash detin. Andaj edhe kryeministri i Shqipërisë nuk ka biseduar ai me president, me Vučićin se si të zgjidhet problemi i shqiptarëve në luginën e Po, ai këtë temë ta imponon, edhe kjo si do ta zgjidhin problemin e Kosovës. Edhe kur përmendet problemi i Kosovës, në mendjen serbe ka vetëm një koncept. Ata edhe thonë hapër, edhe janë ma sinqerë. Thonë, ne nuk mund t'japim të tërën e mos marrim asgjë. Do me thënë, ai thotë, s'mundet të japim tërë Kosovën pa mos marrë asgjë. Edhe lufta e Serbisë, tërë këto vite sa bisedot, ka qenë, sa do të marrim nga Kosova. Patjetër, madje kanë qartë dhe Preshevën ta harroni. Ama ata kanë thënë këtë prej ditës parë, kur janë ullë, të bisedojnë, vetëm shqiptarët, vetëm mbështetësit shqiptarë kurse kanë thënë këtë. Po e kanë thënë, ne bisedojmë për integrimin e veriut në Kosovë, gënjenin. A sërbë gjithmonë janë ullë me shqiptarët, përfshi edhe kryeministrin e Shqipërisë. Si të arrin deri të ndonjë zgjidhje që të ndahet. Po kjo ishte edhe koncepti Miloševićit. A i kishte idenë se si ta ndaje, si ta zhbraze. Dhe shini, edhe këtë tregoj presidenti aktuali i Serbisë në herën e fundit kur ishte në Kosovë. Elitat politike serbe, kur nuk janë hidhruar Miloševićit pse ai ka lënë varreza masive, por pse i shpëtuan shqiptarët të gjallë. Edhe ata këtu e kritikojnë, këtu i hidhrohen atij, edhe i thonë idiot. Si nuk gjithë ato lufta i bëre, sfituam kur gjë, sfituam territor. Ato luftonin për territor. Serbët luftonin për territor, nuk luftonin për liritë e serbëve në shqiptarët luftonin vetëm për liri. Sepse ata nuk e kishin liri në Kosovë. Serbët luftonin për territor. Edhe çdo politikan i logjikshëm shqiptar duhet ta di se serbët edhe sot luftojnë për territor, bëjnë luftë politike për territor. Edhe që tërë kohën kanë bë luftë politike për territor. Po s'kanë bë, Serbia nuk ka bë luftë politike për të drejtat e serbëve në Mitrovica, apo kudo. Ajo bënte luftë që territorin e vetë ta ketë atje të bllokuar, siç e bllokoi. Vetëm shqiptarët bënin luftë si të pasurohen, si të përfitojnë. Shkonin në Bruxelles edhe ktheheshin, edhe vazhdoheshin grabitjen, si të bëjnë më shumë vila, më shumë. Edhe kështu që edhe tani erdhën në situatë kur duhet kjo të delë në sipërfaqe, edhe kur doli se s'mund ju ta fshini këtë me vite. 20 vite kjo fshehet prej popullit shqiptar, që flitet për territor. Është folur jo pak në gjithë situatë për një ndryshim të qëndrimeve apo të politikës ndërkombëtare ndaj çështjes së Kosovës, veçanërisht për çështjen, veçanërisht nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Si e vlerësoni? Po, çfarë do t'ju bëjnë juve ndërkombëtarët nëse ju lanë për shembull 20 vite që të ndërtoni një shtëpi. Edhe e shohin që njëri ndërton 3 veta e prishin. Dhe normalisht unë pak më parë thash, unë si shqiptar ndjehemi lodhur. Unë mendoj se shqiptaria tërësisht është lodhur duke pritur se çfarë do ndodh me Kosovën, çfarë do ndodh me Maqedoninë. Dhe nëse vëreni ju, politikanët tanë nuk mirren me problemin shqiptar, merren me problemin e tjerëve. Në Maqedoni, për shembull, të në kohën kryetari i BDI-s mirrej me atë se si Maqedonia do të shkojë në NATO, se si qenë ka më mirë në BE-s, thuajse ne nuk e dinë. A dini pse? Pse ai nuk guxonte të merret me problemin shqiptar. Pse i ndodhte Sopoti, i ndodhte Kumanova, i ndodhte Mostra, i ndodhin burgosje të shqiptarëve, kur u teki. Ai s'mund të merrej me këtë problem. Se ishte i paguar të herë. Edhe ai merrej me çështje globale. Do me thënë, çfarë ndodhi ndërkombëtarëve? Ndërkombëtarët e panë që Kosova tashti është e dhimbshme ta thuash, po nuk ka kapacitet shtetformues. Sepse prej ditës së pavarësisë deri sot, çfarë u bën në Kosovë?
Çfarë u bë? Për shembull, ata i dhanë kohë shqiptarisë mjaft. Edhe ata lodhen se është investim i madh. Se ju s'mund të mbani një shtëpi që në duhet të renovoni çdo një vit. Çdo herë duhet të ndërhyni. Duhet ndërhyni presidentin të nxjerrni prej kështu, si në loto. Duhet ndërhyni, nuk bashkëpunojnë partitë, bashkëpunojnë, është absurdi më i madh. Ata ulen edhe bisedojnë me Vučićin si me vllahun e vet. Mirë, po partitë mes vete nuk. Për shembull, armiku më i madh i presidentit të Kosovës është Albin Kurti, jo presidenti serb. Edhe nëse i ndëgjoni fjalët që ja thonë, që ja kanë thënë politikanët shqiptar njëri tjetrit, përfshi edhe Shqipërinë, kur nuk jo kanë thënë shqiptarëve asnjë armik. Kush e shpalli Shqipërinë që kopsht të drogës, edhe vetë politikanët shqiptarë. Trafikimin drogës. Vetë ne i nxim aq shumë, mirë po pse? Se ne çfarë ndodh tash? Ti e ke kryeministrin e Shqipërisë, derisa ishte ai në opozit, sa më keq për Shqipërinë. Kur vjen ai në pushtet, bëhet Shqipëria e mirë. Tani këto tjerët fillojnë ta nxjerrin. Ajo do të thotë se e ke atë logjikën që partia ime është shteti, që unë jam shteti. Edhe kur e ka partia ime në dorë shtetin, shteti është i mirë. Kur e sundoj unë shtetin, shteti është i mirë. Kur e merr tjetri, andaj ne jetojmë edhe në shtete partijake, jo në shtete demokratike. Nuk është demokraci vetëm se ju keni 10 parti. Po demokracia është ajo kur vini në pushtet, ju e ndërtoni shtetin, jo partinë. Çfarë ndodh në Shqipëri? Forcohet PS-ja. Pse është ajo luftë e tmerrshme për ardhjen në pushtet? Jo për shkaku i shtetit, për shkaku i partisë. Ju keni sot në Shqipërinë, atë mund të shohësh për shembull nga hana shihet. Mediat, ti kryeministrin zguxon të hapish televizor, atë që e kam thënë shpesh, ke frikë edhe frigoriferin të hapish mos të del kryeministri. Se më në televizor edhe ashtu e ke gjithsesi. Nuk i mjaftoi kaq, ka dhe kanalin e vet televiziv. Portalet gjitha janë të ati. Në Maqedoni ndodhe njëjta. Në Kosovë ndodhe njëjta. Edhe do me thënë, ti ke shtete ku absolutisht janë shtete partijake, ku libreza partijake është mbi gjitha, ajo të bën akademik, ajo të bën profesor, ajo të bën diplomat, ajo të bën të gjitha. Prandaj edhe kjo ajgërsi, ju a keni vërejt një gjë për shembull që tash për shembull kjo lufta në PD, Partinë Demokratike këtu, cilët janë kritikues më të mëdhenj të zam të kryetarit aktual të PD-s. Leni këto të PS-s gjithsesi. Ata janë të vjetrit. Ata që kanë qenë deputet, që kanë qenë diplomat, që kanë ndërtuar kalaja, shkosh t'i shoj shtëpite atyne ti të merrohesh, edhe ata pse, atyne po aho që grazhdin e pushtetit, nuk bën shteti për ata, nuk bën as partia, nuk vlen kur gjë. Edhe ata janë kritikuesit më të mëdhenj të çdo gjaje të ne. Mungesa e unitetit është një element që na ka karakterizuar që herët, nëse kujtojmë këtu dhe konferencën e ambasadorëve në Londër, kur shkuam me rreth 4 përfaqësi atje, ndodhe njëjta gjë sot apo jo, në gjithë të linjë që sapo theksuat. Ne për çarjen e kemi fat edhe për një arsye tjetër, që kjo si them, nuk mund të arsyetoj, po e shpjegon këtë mendësi tonë të copëzuar. Sepse ne jemi vllazëri që gjithmonë kemi jetuar të ndarë. Kur nuk kemi pas mundësi që t'i përkushtojmë vetvetes, por ne gjithmonë më shumë kemi qenë të përqendruar se kur do të çlirohemi nga armiku, asnjëherë s'kemi mund të përqendrohemi në atë se si ta ndërtojmë shtëpinë e përbashkët. Edhe sot ne paguajmë çmim të madh kësaj. Ne jemi popull që kemi shumë çka të përbashkët, mbi të gjitha gjuhën, por ne nuk kemi të kaluar të përbashkët. Ne kemi të kaluar dyshe, prandaj edhe s'kemi çfarë flasim për njëri tjetrin. Edhe më keqja më e madhe është atë, që nuk bëm ne asgjë që të kemi sot me të përbashkët. Atë që thash, mos tjetër që libri shqip të komunikoj, që librin e historisë ta kemi gjithë të njëjtë, që ta mësojmë të njëjtën histori shqiptare, që të kemi, domethënë, ne nuk ndërtuam të sotme, e lere ma të bëjmë projekt përbashkët për të ardhmen, që mund të jetojmë ne
Atë që, se ne e dim, ne nuk mund të ndryshojmë botën, se nëse bota thot që shqiptarët do të jetojnë kështu si që janë, në Shqipëri, në Kosovë dhe në 3 shtete tjera të Ballkanit, ç'do të bëjmë? S'u ne luftojmë gjë. Mirë po, ne duhet ta dimë se edhe kështu kur jeton në 5 shtëpi të ndryshme, ti kopshtin e ke të përbashkët. Që është kopshti, kultura, ku ta di, po ne kemi Ministritë Kulturës që ditët e Kosovës i organizon në Shqipëri. Do me thënë, merrem me mend. Ditët e kulturës të pjesës tande të popullit. Apo ti më shumë ne jemi të interesuar për shembull të bashkëpunojmë me Parisin sesa me Tiranën. Sepse nuk ndërtuam kur gjatë përbashkët. Edhe ne kemi këtë mendësi. Mendësia e copëzuar të shqiptarët ka pak, dini, është bim që ka mbi prej moti edhe tashti është. Andaj shpesh e kam përsëritur se shqiptarët duhet të mësohen të mendojnë shqip. Promovuesit e parë të mendimit shqip për mu janë Fishta e Konica. Çdo të thotë shqip, ta ndjesh problemin shqiptar që është i yti. Edhe kur Dela Abdalli thotë që do të korrigjojmë kufin, ti të ndjesh i rrezikuar si shqiptar. Ta kuptosh se kur e ka keq shqiptari i Vlorës, ti nuk mund ta kesh mirë. E neve na këtë mendësi ngadalë na e hoqën nga koka. Do me thënë, del puna që problemi i shqiptarëve të Kosovës është i atyre, i shqiptarëve të Maqedonisë është i atyre, i Shqipërisë është që nuk ishte dikur. Se unë jam i gjeneratës për shembull kur neve Shqipëria na mbante. Ne e vuanim, robrinë e Kosovës e vuanim ne shqiptarët e Maqedonisë, edhe e paguanim shtrejt. Se shumë çka që donte Serbia ta bëjë në Kosovë provonte një herë te ne. Te ne edhe emna tu ndaluan Shqipën, Kosovë kur s'janë ndaluar. Te ne edhe ato avlit në i rënuan rreth shtëpive, në Kosovë kur se rënuan. Te ne më letë burgose i shqiptari për identizëm shqiptar se sa në Kosovë. Nuk duhet të barazoj dhemje shqiptare, mirë po duhet të them diçka, që dhemja shqiptare duhet tjetë gjdo kunde një të ndjehet. Të ndjehet një. A sot nuk ndjehet. Sot ne jemi më të copëzuar se sa në kohën kur nuk komunikonin. Këtë mund të dëshmoj gjdo njeri. Se sot kjo rekomandohet, këtë na rekomandojnë politikanët. Mua më thonë, ç'ke ti që përzihesh në punë të Shqipërisë? Kush je ti të flasësh për kryeministrin e Shqipërisë? Po si mos flasëm për kryeministrin e Shqipërisë, kur që fundit Shqipëria e Kosova ishin vullnet mbar shqiptar, jo vetëm i shqiptarëve të Shqipërisë. Nuk do bëj kur Shqipëria sikur mos ishte vullnet mbar shqiptar as Kosova. Pastaj, si mund unë mos më interesoj fati i Shqipërisë kur e di se derisa Shqipëria nuk etablohet si shtet, unë kur gjas mund të bëj në Maqedoni. Se ata e din që kur i ke ti burështetas ata që i ke, do të Zaevi do të ketë kujdes ndaj me. Kur ai e din që të parën herë ka ndodhur ta personalizoj pak, që këta Tiranës të vinë shkup të ankohen atje të politikanët, thonë, pse e lejoni aq shumë të flet? Ka ndodhur ka? Pa ka ndodhur, po ka ndodhur, edhe kush më është ai që flet aq shumë? Kanë shkuar te Maqedonët këtë kanë thënë. Edhe kjo është realiteti ynë. Prandaj them, sot ne kur u arrit ajo e andruara, që të komunikojmë lirshëm, ne e duam copëzimin. Ne duam që kimi mos në ndërhyj neve në çështjet tona në Shqipëri. Ne të Maqedonisë duam që asesi ç'është Tirana, ne kemi shtetin tonë. Po, ne kemi shtetin tonë. Po ka diçka që është mbi shtetin, atë që quhet shqiptari. Duke u ndalur në Maqedoni, tek çështja e emrit, u duk që u arrit një zgjidhje shumë shpejt përmes marrëveshjes së Prespës, emri Maqedoni e Veriut. A është një zgjidhje në konceptin tuaj dhe ku qëndrojnë gjithë shqiptarët brenda kësaj zgjidhje ose ku nuk qëndrojnë? Nëse kushdo që ja dëshiron stabilitetin në Maqedonisë, fundit edhe Ballkanit, duhet ta di se një Maqedoni në NATO e në BE është garant se ai shtet do të mbijetoj. Sepse në fundit Maqedonia nuk është as projekt shqiptar, as projekt maqedon, as po është projekt ndërkombëtar. Nuk është as dëshire shqiptarëve as e Maqedonës, po është ndërkombëtarëve. Dhe nëse është ashtu, atëherë duhet të shtohen garancat ndërkombëtare. Mirë, po në gjithë këtë rrëfim ka edhe një rrëfim tjetër brenda, që problemi i emrit, tash duhet të jemi të sinqert, nuk është gjithsej problemi i emrit, po problemi i mbiemrit. Problemi i Maqedonasve, si popull, cili është ai popull?
A janë ata trashëgimtar slav, a janë një për të Aleksandrit të Madh. Sepse bëhet fjalë për një popull që vetëm aty ekziston. Edhe ju nesër kur e ndroni emrin, edhe vini për shembull Maqedonia Veriore, si do të quhet populli që e ka lidh fatin e vet me emrin e shtetit. Do të thonë nuk janë ata, se ne jemi shqiptar edhe me u quhet Maqedoni, edhe me u quhet Tarzani. Mirë, po ata nuk është njëjtë. Prandaj duhet të them, ne duhet jemi të kujdesshëm se nuk është puna bashkëaqe thjesht, vetëm si çështje politike, që ja do të shkojmë në NATO as do të shkojmë. Dhe normalisht neve shqiptarëve na konvenon, na përshtatet një Maqedoni që do të jetë antare e NATO-s edhe antare e Bashkimit. Mirë, po deri ku shkon ky interes? Derisa nuk ka këmbim territoresh. Se në momentin kur do të shkëmbehen territore, atëherë shini, unë e dua Maqedoninë edhe unë Maqedona si të duhet t'i marrë kur gjë. Mirë, po në atë moment unë shtoj një pyetje logjike. Nëse jo sot, ajo ka hap derë që në të ardhmen, ne si shqiptar 30% mendojmë, pse ne të rrim këtu? Kur shkëmbyen këto territore? Kur atje për 2% sërb u bë gjithë i tëra i shkëmbim. Domethënë, interesi ndonjëherë, par ngushtë është ky, thash interesi im është Maqedonia në NATO edhe në BE. Mirë po, nëse Bashkimi Evropian lejon, siç është duke ndodhur, shkëmbim territoresh, atë që më duhet mua ajo Europë e tillë, që më detyron mua të mos jetoj me vëllezërit tjerë bashkë. Edhe që e damton popullin Maqedonas. E tashti ka edhe aty pyetje tjera, sa ato Maqedonas duan të jetojnë me shqiptarët, sepse ato tashti edhe kur i rre Bullgaria, ato na shajnë neve shqiptarët. Ato edhe kur në ndeshje futbollistike ku luajnë me serb dhe humbin, serbët jo japin gol, ato me vërtet na shajnë neve. Edhe unë e kam përsëritur shpesh, ata janë duke u bërë popull prinat shqiptarëve, sepse neve na kanë atë ku e forcojnë boshtin kurrizor, pse e kuptuan që ne s'kemi kur gjë pas shpine, se atë në Kosovë s'u janë bështi sërbëve, se më njerë të vjen Vučići i viziton atje, edhe bisedon çfarë është problem, atë ne vinë edhe që të na thonë duroni. Te ne nuk vinë që të thonë shqyqo, duhet ju kështu këtë strategji ta keni. Te ne vinë edhe thonë duroni. Sepse të tillë i kemi, sepse janë bashkëpunojnë me ata. Emri Maqedonia e Veriut, a mbart apo rrezikon të mbart në vetvete edhe një tezë të fshehur për Maqedoninë të Jugut, të lindjes dhe perëndimit, e shtriktu në aspektin territorial? Me vetë faktin që quhet Maqedoni Veriore, çdo njeri normal e din që ka dhe jugore, se kjo botë ka 4 anë të veta. Edhe juve edhe kur ju thonë Korea Veriore, ju edhe nëse s'keni dëgjuar, ju e dini se duhet ketë o lindore, o jugore, duhet ketë diçka. Dhe me vetë këtë faktin edhe kur, prandaj unë ndërlidha edhe me popullin. Ju edhe kur thoni sot Maqedonas, ju do shtoni një pyetje logjike, cilët të Maqedonisë Veriore apo të Jugores? Do thonë nuk është një popull. Këtu është Chelsea, këtu është fshehtësia e mbiemrit që e them unë, që grekët nuk janë aq të interesuar për emrin sa për mbiemrin. Sepse cilët janë tashti Maqedonas? A këta këtu, apo ata që jetojnë në Maqedoninë Jugore? Kështu që është pak më e komplikuar se që është. Mirë po, kur janë në pyetje popull tjerë, unë nuk ja lejoj vetes të bëj atë që nuk dua ata të më bëjnë mua. Nuk jam unë ai që popullit Maqedonas dua t'i tregoj të veproj kështu apo të... Ata nëse quhen kinezën prej nesër do t'i quaj kinez, nëse quhen Maqedonas prej nesër. Mirë po, unë tashti si njeri që jo sot, para 10 viteve kam thënë edhe është e shkruar që në Maqedoni nuk është çështja e emrit, është kushtimisht anë e mbiemrit. Loja ka të bëjë me mbiemrin. Dhe prandaj loja më e madhe ishte edhe Zaevi që e thot si ta mbrojmë identitetin, si të mbrohet identiteti, se tharë, sot ju kur thoni Maqedonas prej nesër, nuk i keni ju të qartë për cilët Maqedonas bëhet fjalë. Po duhet gjithmonë ta theksojsh Maqedono Veriorët. E tashti Maqedono Veriorët, si etnitet, që nuk ekziston në për librat historik, duhet kohë që ti etablosh. Edhe kështu që mirë, po ai është them, ai është problem i etnisë Maqedona, se unë si qytetari ati shteti, ja dua gjitha të mirat ati shteti, nuk jam nga ata që mendoj se sa ma keq e ka fqiu im aq ma mirë për mu, përkundrazi. Kur e ka keq populli Maqedonas në Maqedoni, ne shqiptarët s'mund ta kemi mirë. Bile edhe
tillë, edhe ku na urrejnë, ne s'mund ta kemi mirë, se ti nuk mund të jetosh lirshëm në një vend ku çdo ditë ndëgjon vdekje shqiptarëve apo ku lexon parulla, vetëm shqiptari i vdekur është i mirë. S'mund të ketë ardhmëri. Edhe prandaj më kur më pyesen se un kam thënë disa herë që Maqedonia, ndonjëherë kam përshtypje se ka vetëm emrin e përkohshëm, po edhe si shtet është i përkohshëm. Përgjigjja ime ka qenë logjike, s'kam argumente, kam thënë si mund të ndërtosh të ardhmet të shtetit ku aty duke qenë presidenti i shtetit, tifosët bërtasin shqiptari i vdekur është shqiptari i mirë. Edhe ai nuk reagon. Si mund ti të mendosh se mund të ketë ardhmë shteti ku librat shkollore, ai fëmiu Maqedonas mëson se këto janë të egër, këto janë të malësor, këto kanë ardhur i kanë pushtuar territorin. Domethënë, ku mund ti të pretendosh se ai shtet do të ketë ardhmëri kur incizohet film edhe me parat e mia ku pushtrohet, ku shqiptarët tregojnë si egërsi. Vazhdon të jetë po kaq i ashpër perceptimi? Absolutisht vazhdon të jetë nëpër institucione. Dhe problemi i madh i Maqedonisë është ky, që ju nuk mund ta përcaktoni kufirin ku është kjo institucionale e ku është, se shihni çdo botë ka urrejtës. Nuk flas këtu për ata tifozët që dalin edhe bërtasin kimin nuk e duam. Po enciklopedinë maqedonase nuk e botuan tifozët e ndonjë klubi futbollistik, po e botoi Akademia e Shkencës, edhe me parat e mia. Domethënë, unë flas për këtë. Edhe këtu unë nuk mund ta bëj mëkatin e them që tash lidhja social-demokrate është ajo. Po ne dini gjë, që aq e fortë është kjo rrymë brenda, sa që as lidhja social-demokrate e Zaidit nuk mund t'i kundërvihet, se ka frikë, se kalkulon, do të humbim shumë votat e Maqedonasit. Domethënë, ai si disponim është i tillë, apo nëse doni, atje u ndërtua miti se shqiptari është armiku i natyrshëm i shtetit, ne jemi mbrojtësit, edhe se ata duhet t'i përkushtojnë vetëm një mbrojtjes së shtetit nga shqiptarët. Po si do e shpjegoni ju përndryshe këtë realitet, që Greqia ju konteston emrin, Bullgaria gjuhën, Serbia kishën. Ata nuk i shajnë në përndeshje futbollistike as grekët, që me emrin, a shqiptarëve ne nuk na shkëpusin atë ofendimet më nda. E thash, kjo rrej, ajde tash ti simpatizues mund këtë, se edhe në Angli ti ke simpatizues të një klubi futbollistik që tjerët. Mirë po, ti kur e sheh që librat shkollore, ka plot ofendime, kur thash enciklopedia kur ju del ashtu, kur ju e shihni programin e parë televiziv, shkon këngë serbe, këngë rome, asnjëherë s'mund dëgjosh këngë shqipe. Ti atëherë shton një pyetje logjike. Cila mund të jetë e ardhmja e këtij shteti? Edhe logjika thot që ky shtet nëse vazhdon kësaj rruge nuk ka të ardhme. Ai do shbëhet, mirë po kursi, nëse vazhdon kësaj rruge, nëse bëhen korrigjime, nëse bëhet ajo që duhet bërë, atëherë po, edhe fundit, sa për mua, Maqedonia më shumë ekziston për shkak të shqiptarëve si të Maqedonës. Në këtë kuadër që thatë ju, marrim opsionin e parë, pra, nëse do të sillte edhe zhbërjen, pra, marrim konceptin, ato çfarë po ndodh në Maqedoni, diskutimin edhe të pretendimeve territoriale në Kosovë. A do duhej të flisnin shqiptarët ose ta shihnin si më afër një bashkim kombëtar edhe territorial në këtë rast, apo është thjesht një utopi? Te ne Ballkanësit ekziston një problem. Për ne morën fund prej moti lufta e parë botërore dhe e dyta, po te ne ende nuk kanë përfunduar luftat ballkanike. Ne ende jemi në vazhdën e aty në luftrave, do me thënë për teritore bëhet luftë. Kush ku, që ka humbur edhe çfarë duhet të kthej. Edhe, kur i analizoni çështjen nga kjo rrafshë, ne i del që gjithmonë është Ballkani i trazuar. Sepse të gjithë njësoj janë të pakënaqur me atë që kanë. Këtu normalisht më të zëshëm edhe më efikas janë serbët, sepse gjithmonë kanë mundur të kontrollojnë lojën, siç e kontrollojnë edhe sot. Sot, për shembull, me Kosovën edhe me shqiptarinë në përgjithësi, lojën e imponojnë serbët, jo shqiptarët, jo elitat politike shqiptare. Ne vrapojmë pas asaj që ata e bëjnë. Në Maqedoni ndodhet e njëjta. Partitë politike, për shembull, në Maqedoni nuk prodhojnë politikë. Ato vrapojnë pas asaj që e imponojnë deri dje Gruevski që e impononte. Çfarë bante ai? Ai skenonte një
aksion policor, edhe ne mirëshim 6 muaj, kimi fliste në për televizione për atë. A i ndërkohë, e ndërtoj murin, e ndau Shkupin. Shkupit ashtë është i ndarë, kur s'ka qenë i ndarë. E ndërtoj murin kinez. Nëse ju vini në Shkup, do të shini nga ana veriore e ti, ka ndërtesa. Do me thënë që mos të shojsh, as xhamin matan, as kalan, kur gja. Edhe kjo, ai i vu kufit e vetë. Si ato qentë, adi që e urinojnë kufirin deri ku, edhe për çdo rast. Edhe punojnë, edhe për një Maqedoni që të mbetet e tillë si që është, mirë pa ai është gati që edhe nëse ndodh diçka, ata e dinë ku është kufiri, ne nuk e dimë. Pse ne, ajo është, se te ne politikanët tanë mirëshin me atë kush më shumë do të merë rishvet. Edhe sot e kësaj dite politikanët te ne në Maqedoni nuk e di si është këtu, po për shembull për të bënë notar duhet paguash 50.000 euro, dihen çmimet, nuk fshihen. Për të punësuar si këtë apo atë duhet 5.000 euro. Do të thënë, me këtë çmimore ato mirëshin. Derisa elitat maqedonase, edhe këtë e bënin, mirë po në ndërkohë dëtonin, e shinin për tej, që çfarë ndodh nëse ndodh, këtë që pyetet ju, çfarë nëse ndodh. Njeriu kur s'duhet ta ndjell të keqen, vetëm duhet të jetë monster. Mirë po njeriu edhe në jetë si person i bëhet gati të keqe, sepse të mirën e pranon çdo njeri. Dhe njeriu matet nëpërmjet asaj sa mund ta përballë të keqen, edhe si mund ta zgjidh të keqen, jo të mirën. Dhe në këtë, nga ky ka në vështrim parë, ne shqiptarët e Maqedonisë nuk ndërtuam Maqedoninë tonën. Ne nuk ndërtuam Shqipërinë tonë në Maqedoni, edhe që të themi që ky është koncepti për Maqedoni. Sot tek kësaj dite, ma gjeni një politikan shqiptar të Maqedonisë, që do t'ju thotë se koncepti ju shqiptar për Maqedoninë është ky. Gjithë rrëfimin e ndërpren këtu, që në Bruksell. NATO edhe bëhe, mirë NATO e bëhe, po NATO e bëhe nuk ta zgjidh ty problemin e brendshëm. Nuk ta zgjidh buxhetin si duhet ndash. Nuk t'i zgjidh, ato duhet t'i zgjidhësh ti vetë me partnerin tanë. Nuk mirren me këta. Politikanët shqiptarë mirren vetëm me NATO-n edhe bëhen. Prandaj edhe janë aq të lezetshëm për këto ndërkombëtarët kur vinë, kur ulen, se shqiptarit ndonjëherë të flet atë që don ta dëgjosh, jo atë që bën. Dhe ju kur e ndëgjoni për shembull kryetarin e BDI-s ju thonë që ky. Nuk ka asnjë pretendime pra. Po, kur qaj Maqedoni, NATO, ai barazit popujve, mirë po rinia shqiptare doli jashtë. Kjo nuk ekziston ky problem. Arsimimi jonë u bë zero, ne prodhojmë të diplomuar, të paditur. Kjo nuk janë. Mirë po ai mirret me NATO, edhe me BE-n. E rregullon NATO-n, e rregullon botën, që me çështje globale. Gjithmonë shqiptarët janë marrë me çështje globale, edhe në kohën e komunizmit. Ata me Stalinin ndërtonin botë të punëtorëve. Edhe sot, ku ka ma demokratë të mëdhenj se shqiptarët? Kur në botë. Ne shpesh unë ndëgjoj atë rrëfimin, po shiqoj edhe Trumpi në Amerikë sulmon, thot për media që është kazan. Po Amerika ka institucione. Dhe bashkëpunëtorët e Trumpit rrinë në përgjykata. Atë ne, kur del kryeministri i Shqipërisë e thot këtë dridhen gjykatësit. Su ne çelin gojën, thonë se nuk është ashtu. Edhe domethënë, ne i ngatrojmë disa gjëra dhe prandaj aq let ne shpallim instruktor të demokracisë, aq let ju nëse keni vurë shqiptarët sa let i akuzojnë disa vende të lindjes si jo demokratike, që janë të tilla, drejtat e njeriut. Mirë pa të Orbanin nuk e shojnë në Europë. Nuk shojnë çfarë bëhet këtu. Pse? Se kjo është ajo. Ne jemi të skajshmërive. Ne kur bëhemi komunist, edhe Stalinin e mbrojmë nga rusët. Ne sot jemi demokrat që Amerikën e mbrojmë. Më demokrat se ata, mund atje të shkojmë si instruktor të mësojmë. Edhe kjo është absurdi i popullit që nuk ka, kur flas popullit, elitat e tij, nuk kanë guxim të mirën me fytyrën e vetë, po gjithmonë shiqojnë atje diku anësh. Ne gjithmonë kemi ndonjë arsye tim, kush na la neve të prapambetur? Perandoria Osmane. Kush na ata filluan të prodhojnë filluan të prodhojnë avion, po ne arsyetimet I kemi, që neve edhe sot do me thonë ata na damtojnë. Ne jemi të mirët, po ato të këqit na bën të këqi. Pa hajde njëherë të fillojmë të bëhemi edhe ne të mirë, edhe të harrojmë se kush na bëri aq keq. Se
janë gjërat të cilat kanë të bëjnë me atë që në shqiptari thash, nuk është problemi gjithatë që ne kemi politikanë të korruptuar e të dopt. Problemi shkoi shumë më thellë, u bën një baltë ku nuk mbeti asnjë i pabaltosur. Asnjë nuk mbeti, edhe ky popull me të vërtetë është i hutuar, ky madhe s'ka kujt i besoj, ato kishat apo xhamitë të vërtetës rënuan, nuk i kema. Edhe u shkatrua kufiri mes gënjeshtës e të vërtetës, mes njeriu të ndershëm e të pandershëm, gjithë jemi të njëjtë. Ka zgjidhje? Gjithsesi që ka zgjidhje të punë, po me mos pas zgjidhje unë s'do të kisha folë kurrë. Zgjidhja është ajo, çdo kohë i lind heronjtë e vet. Edhe kjo kohë do të lind heronjtë e vet, që do të jenë heronjtë e kohës së internetit, jo ato diku që dilnin me 3 parulla dhe bëheshin heronj. Kjo kohë kërkon heronj tjerë që dan ngadalë duhet të ndërtuar, edhe unë në Shqipëri edhe e shoh ngadalë që ndodha ndryshim. Në Shqipëri ma keni një rini që s'mund ta manipuloni as lehtë. Më dhimbset vetëm një gjë, dhe kanë frikë vetëm nga një gjë, që edhe këto politikanët tanë do dalin aq të mençur sa do ta shfarosin atë rini. Ka një rini që po ikën, edhe këtu po ikën. Po njëjtë ikë, edhe këtu e di, është trishtuese ajo se sa vetë konkurrojnë për shembull për kartën e gjelbërt amerikane, për migrimin në Amerikë. Ajo është trishtuese. Çdo politikan i mençur, çdo politikan që kanë ndjesi pak ndaj popullit të vet. Ajo duhet ta trishtoj. E jo të del të thotë për çdo ku në botë. Po, unë e di që edhe në Gjermani 5 milion gjerman shkojnë shetisën. Pa i shkon kërkon vend më egzotik. Kërkon punësim në Zeland të Re, që të kënaqet, që të përjetoj një ambient të ri. Po joni shkon atje bukën ta siguroj. Edhe prandaj them, këta fillun edhe tallen me ne, na tregojnë se kuptua kemi se edhe në botën e prendimore njerëzit shetisin. Po shetisin, po shkon më shumë çështje luksi se sa çështje, nuk e le Gjermani vendin e punës të mjekut pse është në zor. Nuk ja le ai, po ai pse ka qef, shkon për përvojë, shkon për ta ndryshuar ambientin. Edhe këto janë ato gjëra që një popull që nuk kujdeset për rininë e vet, ai nuk ka të ardhme. Unë besoj se ne do të tregojmë më të kujdesshëm, sepse Shqipërinë tona u bën të pabanueshme për rininë. Shqipërinë tona u bën shpesh e përsërit varreza masive të shpresave rinore, edhe të shpresa të neve prindërve që do të rritemi pranë fëmijëve tanë. Ne mbetëm. Në Shqipërinë tona është duke ndodhur diçka shumë e dhimbshme, që ka kush vdes, po nuk ka kush të lind fëmijë. Sepse ata shkojnë jashtë, mbetemi këtu ne që presim vdekjen. Edhe ajo shkon drejt asaj që thash, mos dash zoti ndodhe, që të bëhemi vend banime ku do të vinë pleqët e botës. Shkaku pse është natyra e bukur, deti, edhe politikanët tanë kanë filluar vetëm atë. Por do të na ngelet, ndjes për ndërprerje, do të na ngelet ai numër i mjaftueshëm votuesish që të na mbajnë në pushtet apo jo? Ata do t'i mbanë, se aq do të ketë gjithmonë, aq do të ketë. Aq sa që këtë kryeministrin tuaj ta votojnë gjithmonë ka, nëse nuk ka, ai ka aq para sa që t'i blej. Në Shqipërinë tona ndodhi një fenomen i çuditshëm, që sa më të pasura janë partitë, aq më i varfër është shteti, aq më i varfër është populli, dhe nuk ka më votim, nuk ka më zgjedhës që e zgjedhin përfaqësuesin e vet, po ke përfaqësuesi i blen edhe i zgjedhësit e vet. Sepse kjo nuk është fshehtësi. Gjitha partitë i kanë listat në çdo lagje se cilët janë njerëzit e tyre. Edhe nëse hetojnë se ndonjëri ka filluar të hike drejt opozitës, to minjer ndërmarrin masa, njerë të shpërblejnë, nëse ajo nuk bën punë, të dënojnë edhe të kthejnë në atë turmën e vet. Këta u bën pronar edhe të popullit, që është diçka e dhimbshme, është trishtuese, se domethënë ne jemi pronë atyre, ne jemi argat të atyre, dhe partitë janë si kompani private që kryeaksionari është kryetari edhe gjithë tjerët. Edhe këto atje poshtë, edhe këto duhet paguar. Ne kemi votues të paguar, që punojnë me profesion janë votues. Se e din këta që
para zgjedhjeve duhet të shkojnë natë lagje dhe duhet në këto familje t'jepet kaq, të ndahen kaq mjete në këtë dhe kështu që s'ke. Thash, nuk mund demokraci të ndërtosh me varfërinë. Mirë po, nuk ka poshtërsi më të madhe se ta keqpërdorësh varfërinë e popullit tant. Kjo është ajo që e bën politikanët shqiptarë dhe që nuk duhet falur kurrë. Ata e keqpërdorën varfërinë e këtij populli. Edhe ti ta keqpërdorësh vetëm për interesa personale, e jo për të mirën kolektive, se çdo gjë është për dëshmëri, atëherë kjo është mallkimi që e kanë këto politika. Edhe kjo është ajo që nuk duhet shqiptarët kur t'u falin. Ato e keqpërdorën mjerimin ton, varfërinë ton. Ata na përbuzën nga që jemi të varfër, jo pse jemi ne budallën. Ata filluan të na konsiderojnë madhe si budallën. E thash, ta keqpërdorësh varfërinë e popullit tënd. Kjo është poshtërsia më e madhe se çfarë do të qoftë tjetër. Kjo ndodhi në Maqedoni, kjo ndodhi në Shqipëri, kjo ndodhi në Kosovë, në përmazësa monstruoze. Ju atje keni të rinj që me të vërtet s'din që të bëjnë me vetveten, edhe varfëria kështu lexohet rrugëve të Kosovës. Atje keni kryeministër që thotë pagën e kam të vogël, le të bëhet 3.000 euro në muaj. Në vend ku rroga vjetore nuk është aq e një punëtori. Nuk është 3.000 euro rroga vjetore e një kosovari. Mirë po kjo është ajo edhe tani. Qartë. Zoti Mehmeti, kënaqësi që kisha në studio. Kënaqësia është tinja. Shikues të nderuar, do të shkojmë tani në publicitet, mirë bashkë.